Kush e di ka pas një reportazh dhe frim. Se kam ide, se kam ide parë. Jo, jo. Zdoshi në të qërbën, kërë thonë atë klubit, zdo. Se e kodovi u resi, jo. Jo, jo. Ryan!
Gau! Mamă, e tu da de cor. Greu, ce goletiv! Greu! Bravo! Ok, sunt mult lași în greu, de-ana mă da. Nu, ce? Bravo, Gino! Ioti! Bravo, Gino! Haide, Umi! Bravo! Bam! Iule! Bravo!
Daniel. Ai tu să merg la pasă. Na full center. Osat. Dardi Eugeni, luje. Dhe por iqi posh. Ej, nuk është vetëm ajo pikë pasimi. Po lana më të shiflojën, e të flasjej. Ej, shive veti. Arber, fort, arber. Po, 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 hajde. Po, Eugeni, më kërgaj shumë. Bravo, stop. Do s'pash një jetë, bravo. E ke vyt, hajde dhe jetë, bravo. O pu, pa ty njitë me Danilo. Ja, për qërë. Ja, mori, Eugeni. Ej, Eugeni. O, pa ule, ule. Dash. Për toje. Ja, ja, ja. E kem rapa. Ja, ja, ja. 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 Ja, ja, Fort, fort! Dora 3 po pa, ozi. Oi, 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 Oraya! Ya bir root. Hadi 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 hadi. Ya bir ena ile mir. Belki. Belki. Opa hiplak, hiplak. Otine. O su hapon ajlar. Igen, ai ucin! Ai ucin! Are o șișa bua pentru copt. Na mrav, cave a psir de. Vilelaș. Opa, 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 O Eugene, mos ma kërko topin, ej, me kur, shumë me kurrit, hapu, kryapësia dhe. O pu, pa i që plonë sa të. Bravo! Shty, shty, pu, shty! Bravo! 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 Sa dhe kok direk! Hopa qepe! Ej! Bravo Gjini! Ati! Osam! Osam, nuk ka problem! Osam! Qep! Nuk ka problem! O Eugene! Iku! Iku! Iga Eugene! Hey! Give it door, give it door!
Po ti, o Eugene, e ka tovi me zi fush, dale shkëtu! Se për ne zora para! Me kok, direk sa, me kok! Te lumë! O ku? O lena te pa e këtu! Jeni se dy me i vend! O të cene pëqinë. Igu ju gjini! Aty. Resi. Reti, të bit, papa, le bit, atje. Hama. Atje. Un vora shuan. Iku. Iga pubi sa porici. Po iga sa porici. Po iga mos ta tira pa si pra. Po iga e tret mu koge. U të duhet e para, jo këtu. Let's be zon. Lat. Sa jo rama. Bro, I'm here. Opa, chef. Resi, vale. Oh, Michel! Mule, Tarusha! Drushoje me Eugene! Ata, o Eugene, po o Eugene, dile mra për sa topje tyre! Kdo shpejt! Shpejt! Hop! Olha, Júlio!
Lido, Lido! Ruje, 3 stopi, ruje! 5 metra! Emergência.
Yeah.
quinta zona, por quê? Moçada, por quê? Bravo, Lars! Da linha! O Puba da linha e outra! A frente! E o Gini! Ué, Vassil! E o Gini! Oi, o Gini! Ade aqui! Ué, Vassil! Ade aqui! Ade aqui! Go again!
Chi le lași la spine? Oațune! Cu ce capătă, mă, e? Cu ce părătă, mă? O, ti, o, Santi! E, mă, se leagă, vă spondă, e, burri! Tinha a tobe aqui, gente, monte de acho. Get off! Get off!
Dili, dili, dili! Che stai a dire? Ai, sa, sa! Ia mi fru mai noi, sa! Ia, cu tu gol! Abra, hapu, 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 băia! O lași, Diec! O gărță! Arte kamë të imër bu. Ime e, qeco. Mos bëjë së të rrë e vedëm rruje. Vjata i e bu. A i ta merë falë, rrëti u sa. Ta vjen falin, rruje. Letiz! Armir! Ska problem, Armir! Bravo! Fleme! Fioj apsirën! O Letiz! Sumaje! Sumaje! Ka pubi! Bravo, Sam, bravo! Thank you.
Barret. Kujdes, ju të dy. Ju të dy me i pik. Bravo! Hai de subiect, ce vezi, uite! Hai de bord, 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 bord!
Arbitru! Ade, ok. Ade, Pupi! E, portieri, edhe del mama si futet filja. Pa dhe portieri e po. A piqarë, piqarë. Hajde, futu, futu të filja. Onde sa, futu dhe. Futu, futu dhe. E, ba e skondi. Mare. Gati, gati. Me Rojers, me Roçi. Ora, ora ti, Thierry. Ti dole ti, ti jam aga. Ai, Alos, shihim me vimin Alos. Lidu me e! Qitë ka një! Idra! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, Kero! O, ti letis! O, letis! Te, abra! Vije i mas te! Stop!
Haide, Ryan! Letiz!
Apo të rush. Apo e rajen. Zot. Atyri, atyri! Dita par, dita dhe para! Dita për para! Aty! Dita njim! Dita njim! Dita njim! Dita njim! Po që viti, e nota jo, e qimi vjet! Po sot! Hajde, fort, fort! Yeah!
tu vas peur. Saca. Saca. Kërkohet Tomi poshtë. Parole dis. C'est fait. Et même maintenant,
Merme të fajtë! Iku, hajtë, bravo! O shtyje me bëjit, o ti, o mirësat! Mushe e zora e uqi! Po mushe mërë! Hajtë! Bravo, Sas! Da, lupt, Sas! Bravo, t'jo! Oh, Lentis! O misar! Hapu mërë hapu! Hapu e mere kundërshtarin e hapë zonën të hyret, jo! O pipar, e! Santi! Santi! Hopa, shpejt! E more! E mrapo, o ti, qilu veke! Hapa, lune! Letiz, ato vje tyre! Vështet të kanë, vështet! Na uti, më e! Hop! Hey, Mirsat! Ule! Ule!
Kape mërë në shelbit! Rikërinja! O le tis! Oe, oe! Po ma me në tjere! E, Buzan! Po a me si më e, oj sa! Po a ju qi! Tërdi! Ate o qi, o ti, o, o le tis! Ma shpife! A më ka! Come on!
here. Keep up, keep. Aginon. Agiron. Agiron over there. Hai! Profitor! Who let me stop? Oh, Tora! Ule! Mil de tarușe! Hai, epi! Ura dhe 3 minuta vazhdo fort! Dalim! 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 Papucho! Papa tine! Bravo! Ulloje! Papa sa ter! Hajde sebe, hajde shkrejta, hajde! Bravo! Lue para! O papucho! Bravo! Una cinta, cinta! Jet, jet, jet! Vazhdoje, Sefer, vazhdoje! Vazhdoje, vazhdoje, jet! Vazhdoje, Cevit! Vazhdoje! Lever! Ajde, ajde, ajde. Napi foto.